dhe si pas jush? Qëre, e para punës se qëfar ka nevoj emergjente të ndryshohet, është kultura e komunikimit parlamentar. Një, e dyta, kultura institucionale dhe qasjes institucionale ndaj qështjeve që lidhen me shtetin dhe me tardhmen e qytetarve dhe me sigurin e tyre. Zhvillimet e veriut kanë precipitu në një rrjedh e cila ndoshta me një maturi dhe koordinim, një konsenzus më të mirë politik me gjithë subjektet e spektrit politik, do të ofronte një alternativë më të qëndrueshme, një vendimarrje më të qëndrueshme. Ne jemi dëshmitarë se po flasim për një periudhë historike. Në vitin 2016 ka pas një marrëveshje, e cila skadencën e ka pas me 5 maj shtatorin e këtij viti. Dhe në praktikën ndërkombëtare të marrëveshjeve, do të ishte e udhës që po e shpreh në gjuhën popullore dorëzoni në këtë rast ndërmjetësuesit që janë Bashkimi Evropian dhe lehtësuesit e caktuar nga Bashkimi Evropian, të ishin personat e parë të cilët të duhej qeveria jonë, ti konsultante, dhe të kërkonte nga ata që të detyrojnë Serbinë të respektoj afatet e marveshës dhe zbatimin e marveshës, cila ka pas bëj me heqin e pengjesa për qërkullimin e të mjetër dhe Kosovës në për Serbi. Por pse, as kanë mundur të bëjnë këtë qeverit e kaluara, zoti Berisha, pra se për pikrish është vënd thekse, pse se kanë bërë një gjithë detil qeverit e kaluara? Dhe gjë, na po flasim për një marveshët viti 2016. Pra, nuk kanë pas që ka bëjnë tjetër, jenë marrë vërë 2016 në delë vitin 2021, mbetet kjo marrëveshje në fuqi dhe në trajtur automjetet tonë ashtu si që janë trajtur në edhim gjithë. Po vetëm, automjetet të Serbisë nuk janë trajtuar si janë trajtuar të Kosovës. E po tash, kjo ka qenë marrëveshje. E gabur, e mirë, e keshë, kjo ka qenë. Na du të mësojmi të respektojmë obligimet në ndërkomtarë kër i marrëm si shtetë dhe si qëvri. Pra, kjo ka qenë marrëveshje. Ne kemi orë në 15 shtatorin 2021 dhe kemi pas të drejten e kërkeset ndaj ndërmjetësus dhe Europian, dorëzonit kësaj marrëveshje, që ta shtyjnë, ta detyrojnë Serbinë në respektim të afatit. Pse nuk e bëmë këtë veprim? Lajçaku erdhi më njëherë 2-3 ditë mbrapa skadimit kësaj marrëveshje. Pse nuk i kërkuam ndërmjetësit të Bashkimit Evropian që të imponoj tek Serbia detyrimin për ta respektuar marrëveshjen në fjalë. Por në vend të kësaj, zgjodhëm veprimin përmes reciprocitetit. Zbatimi i ligjit, sepse çdo marrëveshje që kthehet në dokument ligjor ose obligim ligjor për ne, na duhet ta zbatojmë. Zbatimi është i detyrueshëm dhe në momentin që ti zbaton ligjshmërinë e vendit tënd, atëherë qoftë quhet reciprocitet, qoftë zbatim të ligjit, ka me dhonë efektin në raport me palen me cilin ki bo marrëveshjen. Në këte rast, u deshë Lajçak të kërkuen nga i dhe Bashkimi Evropian të ndërhyni. Ne bom një hap tjetër, qeveria bërë një hap ndryshe. Pra, zbatoj reciprocitetin për targat. Dhe qëfar arritim? Bëm një marrëveshje të cila nuk zgjati shumë dhe u detyru më ullë me bo dhe një marrë dakordin tjetër. Dhe arritëm me bo një marrëveshje mbi marrëveshje. Pra, kjo i pjebjen se nëse i kthejemi ne, i rishqyrtojmë të gjitha marrëveshjet e kaluara, edhe ndërtojmë nga një marrëveshje mbi marrëveshje, çfarë do të arrijmë? Nëse është pozitive për Kosovën, pse mos të bëhet, sepse vetëvendosja edhe ka premtuar rishqyrtimin e disa prej marrëveshjeve që i ka quajtur të dëmshme edhe më parë. Po, hajde ta shqyrtojmë, a ishte pozitiva apo jo. Në qofë se me 15 qëtator 2021 Serbia të të rojë të heshtë ato pengesa qëfar kishtë në basë marveshët 2006 majtësh. Atër, qëfar arritim na me reciprocitet? Erdhëm të një marveshë për ato tabelat prova. Pastaj u detyruam të heqim edhe atë dhe erdhëm të një marveshë për vendosit të këtyre stikirave dhe qka bëm? I nëzërëm edhe 6 muaj tjera zvarritje për një hapë që duhe i bërët, thuhet Bashkimit Evropian që Serbia ta respektoj ta është një marveshë në 2016 në 5 maj shtatojnë 2021. Por i është kërkuar. Pra i nëzërë për dhe 6 pujtjera. Dhe kush nga garanton se cila do tjetë marveshë pas 6 mujsh?
Cila do tjetë ajo marveshja? A kemi në sinjal pozitiv sa ajo marveshje do tjetë dhe vizja rirë në të dy anët e kopjerit? Me tabela që pare kemi qëtetit, pa në nevoj me bu stikera, po be që ku ta dhjune, ka e tabela... është në base vështirë të ditë që farë do dollë pas 6 muajve, mirë po ajo që ka djecët është se tabelave me targa cërbis po e vendosin gjithë si pra në simbolin e shtetit. Po, edhe të Kosovës andej, gjo që ka qenë edhe më herët për Kosovën. Bravo, po, pse u dash me shkun këte hap në një marveshje, në bi marveshje, dhe një zvaritje dhe për 6 mujtë tjera, e nuk u mendua që kjo të kryet me ndërhyrje në bashkimit Europian, ndaj Serbia dhe të detyrohet të heshtë pengesat për makinat e Kosovës që hynë për Serbia. Por i është kërkuar bëjës edhe shumë vite më parë, njëjtë, i është kërkuar bëjës, mirë, por nuk është që ka levizur diçka. Edhe një detaj. Nuk i lejohet kësaj qeverie dhe cilat të quftë e arshmja, ti referohet gabimeve apo shkeljeve apo si do një quni, të të kalurës dhe të arshytojnë vetën. Absolutisht jo. Na nëse nuk arrim me mësuat nga gabimet tona, atër kush do të na mësej? Pra, nuk është arshyje kjo se e bërë edhe qeveria kalurë ke gabim. Nëse ka bërë dikush në të kalurën, mos e bëjt tisa. Sepse sot ishte momenti që ne vetëm kishim e kërkuar në bashkimin Europian që të ndërhytër të kësërbia të zbatoj marveshën me 5 majestatorë. Nuk e vëm, leqe nuk e vëm, po tash në zorëm edhe 6 muja fatë pritje. Në ndërkohë që e kemi lajë qak i cili erdi dhe kërkojnë ndryshimin e kushtetutës. Dhe qëfar kemi përfitu prapë në këtë situatë? Sërbia në shkëmbim të qëndrimit të kryeministrit tonë se kërkon zbatimin e të gjitha marveshën ndërkombëtare, doli me qëndrimin, super qëndrimin, dhe tha, okej, edhe ne kërkojmë zbatimin edhe gjitha marveshën ndërkombëtare. Urdhënoni në zbatoni marveshën në vitit 2013 apo vitit 2015 për asociacionin. Por këtë marveshje ka bërë PDK-ja, zoti Berisha. I rrëmë shituar PDK-se, PDK-se, AK-se, kur të që ka. Ja ka lënë dorë, se si lësë qeveri që vije pas tyre. Nalë tash, shife, nuk është ma, mos u kapni në elemente, unë së përgjej fajtorë, unë përgjej gabime në proces, jo fajtorë. Por i bje që ka gabuar edhe PDK-ja dhe partit e tjera që kanë qeverisën më tajnë. Por e, pas ka gabu edhe PDK-ja, edhe LDK-ja, edhe AK-ja, edhe gjitha. Por, a duhet në të vazhdojmë tash në spiralin e gabime dhe të afundosim shtetin tonë? Por, që ka po gabën në këtëra? Por, tashti, në një kohë që na e solëm situatën për mes tyre targa, me një veprim të pamatur në raport në bashkimin Europian, e solëm situatën që Serbia tash po kërkon zbatimin, po o, zbatimin marveshër, por edhe të asociacionit. Në të njëtën kohë që Lajçak po të kërkon ndryshimin e kushtetutës, dhe kur është në nënshkru marveshje asociacionit në 13-ën, në 15-ën, gardioni i Kosovës ishte kushtetuta Kosovës, gjykata kushtetuse Kosovës, në interpretimin që i bëjt dhe gjithi asociacionin në 11 pozicionit atë në shkelet kushtetutës. Pra, ta është i me ndryshimet kushtetuse, të cilat po i gjykon se duhet bërë dhe vetë kryeministri, sepse po pengojnë vizionin e ti për ku ta dihune, për tutje me proces apo bashkimin kontara për qëfar ka i djenë kohë, ndryshimi i kushtetutës Kosovës është prishje e këti gardi që po e mbronë Kosovën nga pretendimet që i ka Serbia për mes situacionit për krimin e një Republika Srpske në Veri. A shef në shfar labirinti politikë kur të shpolitike ka hy me një veprim që është dashë se po e ti ka lejt fazat të kërkon dhe ka bashkimi Europian, të vetë Serbia para përgjësit se nuk po zbaton marveshën 16-ës, e tek të jetën 10 dita fatë dhe 5 dite, futja reciprocitet në vendos tabela që farë dushë.